Për vjeshtes kanë ndikuar tek të sëmuret alergjik, për mjekën alergologe Olta Duda, kjo situatë ka sjellë rritje të rasteve veçanërisht edhe tek të sëmuret astmatik. Ka një rritje të frekuencës në fakt që sidomos në dy javëshin e fundit, në fakt ne kemi patur kësaj radhe edhe një fenomen le të themi të zgjatjes të sezonit polenik të periudhës së vjeshtës. Edhe kështu që janë edhe një pjesë e madhe e pacientëve të cilët kanë psuar rëndim për shkak se është zgjatur sezoni për shkak të kohës. Astma është sëmundja e cila le të themi ka simptomat të cilat psojnë edhe atë rëndimin më të theksuar gjatë kësaj periudhe, por patjetër që kemi edhe mjaft pacientë të cilët kanë acarime të sëmundjeve të lëkurës, të sëmundjeve alergjike të lëkurës, të sëmundjeve si rinitit alergjik apo rinosinuziti alergjik kronik. Duda tregon se më të prekurit mbeten moshat pediatrike. Përgjithsisht, domethënë sëmundjet alergjike është e ditur që janë sëmundje të moshave të vogla edhe të adultëve të rinj, le të themi. Ajrimi, aktiviteti fizik dhe mirëshqyrja mbeten këshillat bazë për bluzat e bardha, të cilat i japin drejt popullatës, e po ashtu vaksinim ndaj gripit, si mundësia e parandalimit dhe e përballimit të virozave stinore.